Исуф Хайдар Бүлүкбашы. Populli shqiptar ka një histori të veçantë dhe të lavdishme që e bën të dallon nga popujt tjerë. Për herë jetoi në troje të veta dhe luftoi çdo regjim të huaj, tu i pas në ball Idris Seferin, Ahmed Delin, Shaqir Smakën, Hasan Prishtinën, Azembejtën, luftën frontale të udhëhequr nga Shaban Pulluzha dhe luftën e ushtrisë së lavdishme çlirimtare të udhëhequr nga Ademja Shari, luft kjo që e kurorzoi rezistencën ndër breza me lirinë e Kosovës. Edhe pse i ri në mosh, Isuf Bylykbashi e kupton vuajtjen dhe përsekutimin që po i bëj popullit shqiptar nga regjime të ndryshme. Për këtë bie në sy tek forcat bulgare dhe në vitin 1917 arrestohet së bashku me Shaban Pulluzhën ku mbahen për një kohë në burgun e Prishtinës. Isuf Hajdar Bylykbashi, në kuptimin e folklorit dhe të etnologjisë shqiptare, është njëri nga krijuesit dhe të bardhësit më të talentuar të krijimtarisë tregimtare popullore, Drenita dhe Megjer. Ai dha një kontribut veçant edhe historisë tonë gojore. Ai bëri të pavdekshëm shumë burra të mençur të Drenicës, të Kosovës, po dhe jashtë Kosovës. Isufi fleste për kanunin e Lek Dugazinit, fleste edhe për Shteshën Gjeqovin, etnologun më të madh shqiptar të gjitha kohrave. Prej Gjemaj Lëbrin se knej, ka përmen edhe shumë plesnarë vjetër, si Ali Binakun, Mehmet Rësjanin, Gjem Bajraktarin, Esferkës Gashit, Arus Selimin, e Mëkërmalit, Mulla Zemullurin, e Krojmirit, Halil Hajin, e Haziragën e Vitakut, Hetem Kozhitën, Ram Lutanin, Gjem Lutanin, Masanej, e Tem Dobroshreftin, e tjera. Kurse prej kullave kryesore, të juridikcionit popullorët, në kuptimin institucional, ka përmen Odën e Junikut dhe Kullën e Vushtrisë. Jusuf Hajdari e berit pavdekshëm Shaban Pulluzhën, komandantin e brigadës vullnetare e çlirimtare të Drenicës, kundër okupatorit sërb të tretë që okupoi Kosovën në 1925. Ishte edhe vje, edhe vetë ishte pjesëtari kësaj lufte. I theksonte në mënyrë të veçantë bashkëpunëtorët e Shabanit, përkatësisht shtabin e brigadës së Shaban Pulluzhës. Përmente Miftar Bajraktarin, që ishte truri i brigadës, ishte këshilltari i komandantit dhe strateg i luftës së Shaban Pulluzhës. Po atë rol që e luajti pas Liberani, në komandën e Azem Galicës, Miftar Bajraktari e lojti në komandën e Shaban Pulluzhës. Mandej përmente Feris Bojën e Kërninës, Hamzistogun e Pulluzhës, Hazir Gjakën e Ashlanit, Mehmet Gradicën e Gradicës, Mullaj Lasbrojën e Kostërcit, Recep Gjelin e Lekoshanit, Rifat Malokun e Samadrezës, Sadik Lutanin e Turisjeftit, Ok Sadikun e Gjorgjevikut, Sali Gjinosin e Mëkërmolit, po dhe Nuh Bradashin e Lapit. Thuaj se për të gjithë të personalitete, Isufi fliste spaku diska për ta. Nga burrat e menqër, përmente Tahir Berishën, Banu Sedlarin, Osman Kryshefsin, Shefqet Kapetonin, Shaban Qitakun, Istref Temen, Fejs Bytyqin Arlatit që i kishë dhe kushërim e Fejs, Sheremet Mehmetin e Glabarit, Ali Bajraktarin e Gudgosit, Mulla Sherif Bajraktarin, Bajram Bajraktarin e Klinës,
Bajram Zukën e Likoshanit, Rustem Bajraktarin e Pluzhinës, etj. Personaliteti i Jusuf Hajdarit ishte një personalitet i veçant, ate e cilësante besa, burëria, trimëria, strategia, për bitë gjitha vullneti i pathyshëm, nësa e sa fronte ka ra Jusuf Hajdar Bidybashi. A ishte komandantin i njësiti në brigadën e Shaban Pëllushës, kishte aftësi logjike, e dënte shumë të vërtetën, e dënte shumë atë dhevën. Për te, atë dhevë ishte një zjarë i pashuar në zemrën e ti, po krahas atë dhevët e përmend të kumbin, virtytet kumbtare. Krenohi me virtytet e besjellet tona që i ka kumbyn, aftësit etike, po mbi gjitha mund të theksej autoritetin që ka gëzue Jusuf Hajdar Bilykbashi në për odat burrave, e kishte si thot populli vendin, rendin edhe kuvendin. Aty ku ka morë pjesë Jusuf Hajdari, që besa dhe burra matë fort pëse hëgjëlar, gjithmon një nërun fjallë se Jusuf Hajdari gjithmon e ka dosh rendin e fjallës, peshen e fjallës. Ishte maturia e madhe e ti, që është kaptin e veçante filozofisë maturia. Kur s'kisht qef të provët diçka, as për mirë, as për kesë, dhe kështu që modestia e ti ishte bazë madhështisë, se ne thomin shkencën e estetikës, e madhërishmja gjithmonë e ka për bazë, thjeshtësinë. Dhe Jusuf Hajdar Bilykbashi këte. Morali i tij ka qenë shumë i lartë, mund të quhej gjeniu popullor, e me fjallin gjeni popullore, ne kuptojmë një mprehtësi të jashtëzakonshme të krijuesit dhe bardhësit të tregimeve popullore. Gjuha e Jusuf Hajdar Bilykbashit ishte një gjuhë shumë e pastër, një gegnishte e përsosur, një stilë i jashtë zakonshëm për kohën e ti. Dhe këtu dalojmë. Fjala e ti ishte e zgjedhur. Fjalia e ti ishte me pesh, me konstruksion veçant. Kurse shpreja e ti vente në kuptim shprejes filozofike. E cilës i tonë shpreje filozofike, asoj që flet ti, por nuk mundet kush me ta prish atë fjallë. Për ndajte Jusuf Hajdari, ka qenë edhe kjo që fjallë ati ka qenë e parluqme. Për luftën për bashkimin e trojeve shqiptare e vazhduan shokt mas luftës Shaban Pëllushës, dashti Zoti në dha edhe guximin për me rrit atë luftë Shaban Pëllushës për me bashku e trojeve shqiptare gjithë ka janë që bojmë pjesë në 5 shtete në Balkan sot. Unë e kisha me ju porosit që mos me nalë këtë luftë deri sa të mos kryhet bashkimi aty në trojeve shqiptare. Rrofshin troje shqiptare të bashkuara në një shtet. Pas shlirimit të Skënderajt, forca televizjes nuk rrin duar kryesh. Fillimisht bëjnë organizimin dhe strukturimin e këtyre forcave me ndarjen e formacione ushtarake të brigadës së Drenicës në batalione dhe qeta. Edhe hala gjallë sa u konë Shaboni, kompanit, komandante kompanive kanë punu edhe të batalioneve.
Kushu e mnu komandant batalioni, jenë konë 4 komandant batalioneve, edhe jenë konë se cilë batalioni ka poska 3 kompani, komandant kompanive, ka 3. Isuf Hajdar Bëryk Boshi e kumë pas një uftën e personalisht. Qysh ke e mnu e komandant kompanije atëhere të Shaban Pëllozhës, edhe mas vrasë e Shaban Pëllozhës, a e ka majt atë post, edhe e ka majt me njerë. Nuk, kur një herë nuk u trem, kur një herë nuk u dërzu, kur një herë nuk e kalon që atë rrugë të bashkimit kombëtar shqiptar. Duke parë se forca televizijës kombëtare po rritën dita ditës në vitin 1943, forcat qetniko-partizane në shenje hakmarrje do të marrë një ofanziv të egër në veri të Kosovës duke masakruar dhe dëbuar populatën muslimane dhe atë shqiptare nga trojet e veta. Shaban Pëllozha, Emil Bajraktari, gjitha bajraktarët të drendisës që e në konë, gjithë e në konë front, ho atje, ho atje, atje në për të në frojë venët. Me një herë lojmen e minë bërëktari, të ju pësuë, të ju kalzuë, mu përgatitë me hi luftë, s'ka tjetë tërvec luftën. Kërë në shkuë në pazarë vlazni, e jena bashkuë të gjithë. Aty ju gjatëtë edhe su fajdari. Edhe kërësërë në të nëshi lufta dhe këtena e në orë në rashkë. Su fajdar Bëryk Boshi, ku gjendë në kryet formacionit të luftës në Drenicë, edhe e kreju amanetin e vetë, qysh e di kja që është masë miri, rruga e këthimit prej Podujevës ishte plot svida, edhe në Podujevë kur kem, në patë thonë dhe Fadili Hoxha, dalu në aty, e nuk dul, e kishë gjuajsh me sheqirin, Shabane i jën u i dhënu e u mërzit, po e kishim edhe Mehmet Gradicën aty, atëre e ditëm që ai ka ardhë më randimu neve. Edhe u kryje kjo, por hala nuk e kemi bashku e trojë shqiptare, aty e kemi menën tonë, aty e kemi qëllimin tonë. Qka me ka treguar baba ja për luftën e Drenicës e vitve 24-21. Këtu e ka gjetë një ushtarë Shabanit i cili ka qenë i veshën me veshje kombëtare edhe ka qenë me kapele ku ka pas shenjën kombëtare të shqiptarve. Baba ja ka marë ushtarin edhe ka qunë shpit drejt në katunin Pestov, kjo është katuni Pestov, posa ka shti mrena babaji ushtarin e Shabanit, i cili ka qenë i mërdhin, për me pështu pe i të mërdhinin, por ai faktikisht nuk ka jetue, vetëm ka folë dy fjalë, kërë kanë pyytë kush jeti, ka thonë, unë e jonë Kamer Hajzer Bëryk Boshi i Tërstenikut. Edhe me dëshmin tonë, veç dita e ditës, po dalin, si me thonë, shesh, disa gjana, shumë dë vjetra, të cilat një kovës kanë qenë të harrura. Brigadat partizane qetnike në Kosovë fillun me bo masakrime. U formuën brigada e Shaban Pëllozhës, e drenisën krim e Shaban Pëllozhën, për me bo rezistencë, sese prejnë e bon masakra njëzë dhe ma eminent drenisës po dhe të Kosovës. Në këtë mënyrë e pagëzuan me anën komandant Shaban Pëllozhën dhe i dhanë urnesë të shkoj për Srem. Brigada nuk prenej me shku për Srem dhe u këthyve në Drenicë. Pushka parë ka krisi në Barelev dhe pushka në Drenicë e para krisi lagjen e fshat e fortesës apo fshatit Trstenikë. U bëllafaqu me forcat
e animikut shekullor. Animiku pat humbje të mëlla. Do të luftojmë deri në pikën e fundit ku na harrive tanmikut, tha Yusuf Hajdar Blikbashi. Bezhenis u bën luftë e madhe. Nga Bezhenisi përstenik kullet e dvaranve, urdhë kumë. Pej tre radhëve. Lufta zhvillu me një numër shumë të madhë, me një luftë shumë të ashpër, dhe patën humbje shumë partizanë. U plagosen dy trima heroj, Shabani dhe Mehmeti. Luftë për Sexhalli e luftë për Sevdekuni. Të dy komandantët e kishin lanë në manet që as kufomat të mos u alanë në duar qetnikve. Dhe sa këmë gjallë, nënë fjallë me gojë amanet, që të vërdëni luftën dhe mos në leni kufomat tona në dorë të nëmikut. Mos pas që rrugdore të tërë, dyzna. Trimat murën vendim. Në kryje të asaj luftë që ishin dhe e shpërthin luftën me kushtrimin. Pritë të Shabopullushën, pritë të Memegradisën. E shonë rrethin e trefisht dhe i nëzurën nga ajë të merë. Lufta përfundoj. U shu. Njësës luftës që ishin sytë të nëmikut, meten ilegal dhe ustërishin në për treva të ndryshme drenisës. Derta ishte edhe Yusuf Hajdar Blikbashi. Yusuf Hajdar Blikbashi do i qëndron besnik komandantit Shaban Pulluzha gjërë në ditët e fundit të luftës frontale, por edhe gjërë në fund të jetës së vetë. Dhe ma zbrojë Shaba Pulluzh edhe me Megradis. Jetullah e Yusuf Blikbashi në konë Shqipni, ka nej dy javë ditë, s'kanë mujtë me vazhdu ma shumë, bura din gu edhe kështu që jën këthy me njëherë, jën oa gjithë që dhe në shpit vetë, baba në shpit tonë, Yusuf Blikbashi në shpit vetë. Baba Jetullah e ka mahu dy bunkera, janën nahër, janën në malë. Veni qujtë në Tarishta. Edhe kanë vazhdu rrugën gjithë kush me nej që musë më vrojë tonë gjithë, për qaj që tjetë me vazhdu rrugën komtore. Sa më tepër që shtoheshin grupet balliste që vepronë në ilegalitet, aq më tepër intensifikohi veprimtaria e UDBs për zbuluar dhe shkatruar këto grupe. Jena ka bënë zëtë jakësham, jena ka tonë të gjokë. Me thmimi, dhe më vlazni i dvegëll, na qikët, nëse nona na i ja boba së të që. Vec kërë i ka roda u të dyrës. I roda, pini mena, oj së faktu këka, faktu. Allah i ka të këna rëke ku. Ata këshin pas njës me hinë, hisë më s'ma na vetë. Po ai nuk i kalon, ka thonë jo se tu të nëthmin, asë s'kohë të të tërmoshë. A, mu hi, a e ka thonë, e kise. Ka i dëboba se kullën të ka të këna pasë. Shkollëve për pirë, për shkanë një në vënke. Njërë dhe të delo, të hajë nëse këtë së të konë, që hajë dhehin halakatën. Hinjën ata halakatën, edhe na të të shumë bëllë që pizanë. Da u të shkoja në në gjithë, një atëfarë bënkejri aty. E vesh për këshirë ka fa halakotën, që s'la në venë kënë pali. Pasë se gjithëm. A terenë dollë, s'ashtë që terenë ashtë i ru pak. Në da e së do për Shaboni, kur të këtërë ti e mërë ma ditë të dvaranë. E mërë ma ditë, dhe s'kjo kështu për tine, në është ta këni një edhe për fora. Njënë mi tonë shëkë të vetë, vesh trupit tiju me, që shumë vetë, vesh zëtë i ingri.
Po të ka dzoj atere i ka pos boba dy qika dhe dy djemë para meje. Unë se moj me për fjollë të bobës. Vishin tha natën i moj shaktu. Ditën u duke para sa bohe mi qitë se zgudzoj shumë i mojtë. Në shpim rana. E pej atëshit Elmezariqin, Sheqir Rapingin, Isuf Hajdorin edhe Jetulla Rezollen, që ta të katërët që sa e të janë silë deri në atë momentin që i ka përfundue. Që të e di që u konë Azizi, Migja, që të u konën, të maru lëftyra. E ordi Isuf Hajdorit e ka nej që tu. Isuf Hajdorit, thom, na Isuf Bëllyk Bashi. E ka nejt që tu unë me Azizin, e ka nejt e udh bëjshko të lyp, e dodh shërifi në atë kohën, dodh mulla në atë kohën, këshilli katunit, që ju dhesh këshilli katunit. Edhe u zatet me ta ka dhuk, a din ku është Isuf Hajdorit ju, edhe unë nuk e di, i kishë rrën në zhurëm, trak, janar kënjën e kërënar këtu, e ka po. Isufin të Azizi ka thonë, valla, ka e kijat mik, Dauti ka thonë. Tha peja qareva, tha kom një mik, valla, peja qareva, tha po më një me maru lëftyra. A Isufi ko vetë tu, që shumë ka thonë, a Isufi ko vetë tu, edhe mashinkën e ka pas nër duk, aty, nër lëftyra, nër duk, a i të maru lëftyra, edhe ka ecë. Unë këm posë dhe një sëfë, ndojtë babgjyshit, po boba e me gjatëlla e me shuk jenë ku të pantonë. Edhe ka nejtë, ku jenë ku ka qaka të, se unë si këmë zatitve që i këmë pejnime, me të nime pejtyne, ku jenë ku në malë, ka nejtë nëdë, në kulla të unë, në qardake, këna posë qardake në denë 74. Ditën ka nejtë në përmule, boci edhe një muë të rëkëm kërëticë, jenë ku që banë, kanë që bukë gjithë ditën në përmalë atje. Në përmënje të janonë në për qardohë që kanë bujtë, në për kanonë që kanë bujtë të na, e jenë ku në titë, e jenë ku në për shokë të me gjatëlla, që sa djenë cilë në për trevën, në që të treva që sa drenitës. Po e lëndrylla për zhutin, në jemë kërënorë, që u kushtirë me mojtë ata njëzë në atë kohë, se ishin shku dhe këtë familja për i që mjetit trubëllë që në kohë, po atë nuk jau këna po shërën kur, po jau këna po hojërën, edhe ata kanë liftuë për popël shqiptarë, për kombi shqiptarë, për ditën e sodit, për liri, edhe kanë dhu kontributin e vetë. Shumë shmu shumë. Gjotë ljuftës e Drenicës, ljufta Shaban Polluzhës, është herëm kujtohet kur vike Isuf Hajdori i Tërsenikut dhe u takoj ke me bajraktorin e Laust dhe i bëjshin planet ku qysh me sulmua arrodhat partizanat qetnike. Isuf Hajdori peshere banoj ke këtu një lodhjen Alijaj ku aty i kishte nipat e vetë. Pastaj kujtuat që shkojke banojke edhe në tic, fshoti tic, edhe aty i ka posë do nipa. Pastajm kujtuat që shkojke u takojke edhe të baraktart e Pluzhinës. Une isha kurin i shtobit, peshere e kum takue Isuf Hajdorin edhe në shtobin e Shaba Pëllur të kulat e molave të rezolës. Isuf Hajdori ka qenë komandant i arrodhe, një arrodhe ushtaroke, edhe zdokun që ka morë pjesë Isuf Hajdori në ato ofenziva ka posë sukses. Isuf Hajdori ka punua ilegalisht në diso fshotra, ku ajë me to une ju më takua, por me folë me to së kumë posë mundësi. Sepse ajë o konë i një kun pej udbes partizonë qetniko sërbe. Se thmi e moj men, vike, natën vike shenë këto, ditën
Para sa bëhe duke me dalën, thimë në tehniq, mes rezatës edhe liku si dohëm kështu në ato është, me e të lohen, me berektartë, me dhe shumë, sa si majas, me në emnat të ty, në vici di që i konë shumë ngrëpë, shkëshin atë të berektartë atje, herë atje shkëshin rishin, herë vishin këne në bëshin, herë bëjke baba ditën, kërë që ke baba ditën, bukë, i kapke edhe gjonë bëjegi që më zdiktua na, kërë që ke bukën atje, onë e mbaj menë si të mi, si që ko pisha babë, hajë se që ko dhe ke, po shkej po prej drungë, si shko rani drungë, ba jo i shko nën, krej tjetër e dhe gjonë, po që të sërë i në shku që ashtu, që ashtu të bëjë aktar, atë ka dhe në zërët atjerë, të ashtu që i kanë mojët, i kanë përcjellë, kanë vujtë shumë, po që mi po kuha, brez mës brezit të vujtë na shku. Unë e mojë menë që po të mojë, njerë e mojë menë atë shpinë atë që ka rrashë me tukë, po masa njëna në në kitë luftë, apet rrashë me tukë, trëndën të në tukë dhe kanë bërë. Me si rrashë Aba Pëllusha, me Gradica, uvronë shumë shukë, me tërë shumë në Promolë, nuk gëzojshë atërë i Niske dhe partizani atërë Udva, me tërë në Promolë, i se baraktari u konë, jetë Ulla Muharremi i Rezolës, u konë së fajdarë, Birung Boshi, ditën rrishin në Promolje, në bunker të kërë një doks, në malë të kërë një keqë, bukën një qëshë, a shkojshë a me vijë atëhere, si i rrishin, për mësë mu ditën, se ku për shkoja se asë që përmoj, notën vishin këtu në kula të boba, rështën bëra këtori o konë, jo vetëm ata, po dhe shumë shukë, u konë me ta dhe a jetë gërguri, e dhe tjerë nuk i kumë një uftë ata, si au dijemnin, edhe atë nuk dëshin më kalzu se ku shonë të konë, edhe unë me riu që është me hupë tragë që me bon, dimnit ka najten në dhejë, në bunkerë ka najten, dimnit, ftoftë u konë, edhe së du shirua, ishola, egzojnë edhe këtë të ditë e sene, uvronë shumë, uvronë në liria herde. Duke mos dash të mbaj në presion të vazhdueshëm, familjen dhe farifisin nga regjimi serbo-qetnik në vitin 1926, Isufi vullnetarisht do u dërzohet organeve shtetërore të cilin e dënuan me 3 vjet bol. Në vitin 1927, bëhet amnistia përgjithshme dhe lirohet nga burgu. Kanë dënu Isufin me vërë 3 vjetë, tani e patën shue se ja falin 2 vjetë, se thanë tita i ka falë në atë ku. Mirë po zullumin nuk ja ka ndohë tani apet masanej. U kojë përjashtun për lidhe socialiste, të atërshme s'ka guzu asë me shku në dikë, asë ndohë së maskun, asë kush me full me to, asaj me kërkonë. Tani ka orë dhe aksioni i armëu në 56-ën. Edhe e kanë morë në stacion milicijës, ku kanë rrëhe, kanë matretu, e kanë prun shfinë pektuajt e koja 100 metra, e kanë prun në bërë, e kanë një për dekën. Ka një herë e kanë prun të shfia dhe socialiste që të kënë ku jënë vërët e dëshvërve, e prun shën të kanë lënë, e këta djemë dëqyshe kanë morë. Për aty të Isufi ka hjek gjithë kohë mirë, gjithë kohë për bashkimin këmptar. Isufi deri në vdekje u kohë gjithë i mirë për popull edhe popull i për ta. Për Isuf Bylykbashin, përveç që flasin bashkë luftetarët, flasin edhe burimet e shkruara si vepra e doktor Islam Dobrës, komandant Isuf Hajdar Bylykbashi. Doktor Isfëris Islam Dobrën për botimin e tekstit librit komandant Isuf Hajdar Bylykbashi, i cili sa do pak herë dritë mbi historinë kombëtare shqiptare e posaçërisht mbi veprimtarinë patriotike të Isuf Hajdar Bylykbashi. Fjalën do t'i japim Doktor Islam Dobrës, na thotë disa mendime të shkurtra
për luftetarin e kësa janë. Kësë marsë të imperuar bashkë për dasë, kënë e së të të kërë të marë në nëzimë, sepse kemi arë jemi bashkuar këtu, të ndryshojmë figurën, personalitetin dhe familjen, jo vetëm të sufajdat dhe Ljubashët, jo vetëm për Ljubashëve, e tërsenikët, por në një masë, edhe tërë dërmisën të njohëm, sepse mos harrojmë, se këtu ka krisë pushta e parë frontale 1925 në tërsenikët. Këtu ka përfundua dhe pushta e fundit e luftës frontale në tërsenikët. Këtu e në bërë masakrat dhe vrasjet më të mëla, prandaj meritojnë edhe një studim, një ndryshim dhe një angazhim shumë atë madhë, që është absurd dhe ta themi se me një libër, Lufta e Drenisë që e kom shkru, me një libër, familje e Hajdar Ljubashit e tjera do të ndryshohet tërstia e Drenisë. Prandaj edhe shumë e shumë tjera duhet punohet, vërë zote, gjeneratat e arshme, bëjtojnë një faktorë, angazhohen shumë atje për gritjen e punojnë dhe do të veqohet më shumë. Isuf Hajdar Bëlikvashit është në dërnjërzit e shquar të dërnjëcës dhe këte e shquan edhe menqëria ti edhe trimnia. Menqëria ti shquat sëpse ka nejme njës të menqër, ka qenë njëri i ashtu qurë organit i slihatit në pajtimin e gjaceve, dhe njerëz prej ti gjithmonë kanë pasë, qka dëgjojnë edhe qka mësojnë. Në odët e Drenicës edhe në përgjësin në krijimtarinë gojore, janë disa anekdota, fjalë të ralla, frazeologjizma, që i mvishen autorsisë se Jusuf Hajdar Bëlikvashit. Disa prej të cilave ti lexoj nga libri i doktor Islam Dobrës me titull Komandant Isuf Hajdar Bëlikvashi. Pasuria e njeriut është ta shikosh njeriu në sy. Pasuria e çmuar e njeriu është nëse nuk je i përlyer në asnjë pikpamje. Më së vështiri është të jesh njeri në kuptimin e plot të fjalës. Puno dhe pra, pastaj fol. Fol e mos puno është barazi me zero. Puno me mend e jo me fuqi. Sa ta ndërësh dikend a që je ndëruar. Ndimoje njëriun e aft, qoft për tërmëri apo për djeni. Mendja duhet t'i pri tërmëris. Dhe me këtët fundit, me përmbyll disa për këtyne menqërive që autorës e kryus është dhe Bartës është vetë, Jusuf Hajdar Bëlikvashi, në një punim timin në Gazetën Shqiptare, dikun në qëshorë 98-ën, kom pas rast të dëgjoj Jusuf Hajdar Bëlikvashin, kur më batë thonë, ne ndrenis kemë kapital të qëmuar të menquris dhe të trimnis, por nuk kemi mujt asë njëherë sa duhet t'i bashkojmë, t'i unifikojmë, edhe menqurin edhe trimnin. Prandej, kjo thanje është mjeft emblematike që vërtet mendja, pra menquria, duhet t'i pri trimnis. Isuf Bëlikvashi, edhe pse i dërmuar nga torturat e regjimit, jetoi gjerë në vitin 1982, ku pas një sëmundje të rënd, pas 3 muajve, vdes në shtëpi. Edhe për kundër asaj, se ishëm një familje e diskriminua, një familje e ndjekun. Babaju vërras me ndërime matë mëdhaja të mundshme, sepse në vërri morën pjesë mbi 400 familje të fshatit Trstenik, e po asë dhe nga misia. Urejtë e ndaj familje sënë,
si familie. Balli ishte vazhdon edhe pas vdekjes së babait, sepse ishëm të përcjellur dhe të diskriminuar nga rezimi, në shkollim, punësim dhe në sfera tjera të jetës.